Për të 22-tin vit radhazi, Përmeti organizon festivalin ndërkombëtar Përmeti Multikulturor, një nga festivalet më unikale në vendin ton, ku ballafaqohen kultura të ndryshme të botës shpirtërore, jo vetëm të trevave shqiptarëse, por edhe në rajone më gjerë. Ky festival organizohet nga seksioni shqiptar i CIOF, një organizatë ndërkombëtare që promovon vlerat e trashëgimisë së popujve, partner me UNESCO, mbështetur nga Ministria e Kulturës dhe Bashkia Përmet. Grupet pjesëmarrëse në këtë festival u mirëpritën nga organizatorët duke u përshëndetur nga kryetarja e bashkisë së Përmetit Alma Hoxha, e cila i uroi mirëseardhjen dhe i falenderoi për pjesëmarrjen e tyre në këtë event. Mirë se keni ardhur në qytetin e Laver Bariu të Mentor Xhevani. Në këtë sallë sot me kaq shumë artistë të ardhur nga treva dhe krajina të ndryshme të vendit tonë edhe më tej. Tashmë ky event, ky festival ka për 22 vite që organizohet në Përmet. Edhe në qoftë se Përmetin do ta identifikoja me Laverin, Përmeti i trëndafilave, Përmeti i sazeve, i muzikës, tashmë Përmeti është edhe Përmeti i festivalit multikulturor. Më pas rrugët dhe sheshi i qytetit të Përmetit u përfshi nga një atmosferë gjallëruese nga demonstrimet e grupeve me vallet e kostumet plot ngjyra dhe të larmishme, sipas trevave përfaqësuese. Grupet e ardhura nga Kosova, Maqedonia e Veriut, Greqia, si dhe grupe specifike nga Tirana, Berati dhe Kavaja e të tjerë paraqitën para publikut programet e tyre përgatitur enkas për këtë event. Niko Mihali e vlersoi këtë si ngjarje artistike jo vetëm për Përmetin, por edhe për vendin ton, si një event ku faqohen diversitetet e kulturave dhe trashëgimisë. Në këtë fazë që ka rritur, mund të themi që ka krijuar një lloj identiteti dhe qyteti është bërë pjesë e këtij festivali. Këtë radhë kemi gjetur grupe që përfaqësojnë kultura të parafërta, por të disi të konvergojnë me njëra tjetrën, siç është grupi ose ansambli artistik Kemal Ajsis nga Kosova, nga komuna e Vitisë. Ishte një grup nga valet e liçenit nga Struga e Maqedonisë, një grup valesh nga Janina, i cili ka një performancë shumë të bukur, dhe një grup që përfaqëson komunitetin arumun nga qyteti Kavajës. Ajo që pa dyshim lambresa të veçanta ishte pjesëmarrja masive e të rinve me grupet përfaqësuese me gjallërinë, dinamikën e valleve që nga viset veriore e deri në jug. Ky festival sipas pjesëmarrësve është një mundësi ku paraqiten vlerat e një trashëgimie kulturore, por edhe një lloj shmërie kostumeve. Përmeti është qyteti multikulturor. Festivali vet fjala CIOF po tregon çfarë festivali është, që i bashkon të gjitha kulturat botërore. Për mesin e kultura botërore hin edhe nuk ka gjithashtu kultura kombëtare, po bashkon kulturat kombëtare të paraqit secilin zonën e vet etnografike. Që i përket, edhe në Shqipëri kemi diku 44 krahina me karaktere dhe motive të vallëzimit shqiptar. I kemi mbi 120 lloj kostumesh e dy tipe, jug edhe veri. Interpretimet plot energji dhe profesionalizëm të artistëve nga secili grup përfaqësues me një paraqitje dinjitoze artistike treguan vazhdimsinë rinovuese të trashëgimisë dhe transmetuan mesazhet e paqes, dashurisë dhe miqësisë mes njerëzve dhe popujve.